që ndryshmëria e skemës së pensioneve në Shqipëri është në rrezik të madh, kjo për shkak të informalitetit në ekonomi, emigracionit të lartë si dhe plakjes së popullsisë. Pikërisht për të pakësuar problematika deficitare, Banka Botërore ka vënë disa propozime në tryezë për Ministrinë e Ekonomisë. Disa prej tyre i zbulon për MCN zëvendës ministrja Holta Manjani. Një ndër masat e reformës ishte dhe subvencionimi për pjesën e sigurimeve shoqërore që paguajnë bujqit dhe individet në zonat rurale, ku shteti paguaj një pjesë të këtyre shpenzimeve, që më pas llogariten si kontribute kundrejt skemës që do të përfitohen në moshën e daljes në pension. Ky është një shpenzim i tepër që sipas Bankës Botërore rëndon le të themi skemën e sigurimeve shoqërore. Propozimi i Bankës Botërore në këtë rast është rritja e moshës së përfitimit të pensionit social, pra nga 70 në 72 vjeç. Nuk është e nevojshme që të përfitoj pensionin social, mund të filloj të përfitoj pensionin e pleqërisë, edhe nëse ka 8 vite kontribute, pra që në moshën 67 vjeç. Megjithatë, një ndër rrisqet e këtij propozimi është fakti që pensionet do të jenë shumë të ulta. Manjani thotë se vetë ministria po shqyrton disa masa që mund të shërbejnë për të ulur dëmin që i shkaktohet skemës aktuale nga informaliteti gri me nën deklarimet e pagave. Pagat referencë në sektor të ndryshëm, të cilët do të bënin që edhe pagesat e sigurimeve shoqërore të pagueshin duke patur parasysh pagat referencë. Një tjetër instrument që mund të përdoret është edhe ulja e ngarkesës kontributive që paguhet nga punëdhënësi apo punëmarrësi. Do të ishte një formë për t'i detyruar këta biznese që të deklaronin se sa realisht janë pagesat e sigurimeve shoqërore, pra maksimumin që ata paguajnë ose vlerën reale, pasi llogaritja në këtë lloj forme e tatimit mbi fitimit do t'i ndihmonte ata që në radhë të parë të deklaronin realisht se sa paguajnë, pra të mos e nëndeklaronin, sepse nga ana tjetër do të përfitojnë në formën e reduktimit të tatim fitimit. Eksperti i pensioneve Kujtim Hoxha thotë se propozimet e Bankës Botërore ka kohë që janë drejtuar shtetit shqiptar dhe se fokusin e kanë kryesisht në ndryshimin e masës së pensioneve. Qeveria shqiptare me strukturën e saj përkatëse të bëj pikrisht ndryshimet ligjore që të vijnë në fuqi dhe të rregulloj diçka këtu, qoftë në përmirësimin e masës së pensioneve që do të marrin, sepse sot flitet që më shumë se 60% e pensioneve janë katastrofike, janë në 15.000 lekë të rinj. E 15.000 lekë të rinj merreni me mend se si mund të jetojë një qytetar. Ndërsa deputetja e Partisë Socialiste Pranvera Resulaj thotë se qeveria do të kujdeset që indeksimet si dhe rritjet e pensioneve të bëhen në varësi të kategorive. Po mendoj që kjo duhet të jetë e shkallëzuar, e diferencuar. Pra nuk mund të kemi të njëjtën normë të rritjes së pensioneve edhe të njëjtën normë të rritjes së indeksimit për sa kohë, po sidomos të rritjes së pensioneve, për sa kohë që kemi shkallë të ndryshme të kategorive të ndryshme të masës së pensionit. Pra nëse kemi një rritje me 10% tek një pension 50.000 lekë, kjo është shumë e ndjeshme, ndërkohë që tek një pension 18.000 lekë, kjo është shumë modeste si rritje. Premtarin e Komisionit të Ekonomisë, deputetin e Partisë Demokratike Arbi Agalliu, fakti që skema aktuale e pensioneve ka dështuar, por qeveria nuk ka mundur të marrë masa efektive, gjallë pasiguri për ndryshimet e parashikuara për kontributet. Sa rezultativ është situata, sa rezultativ është kjo skem, si po implementohet kjo skem, cilët janë faktorët që kanë ndikuar në mos, po them, funksionimin e kësaj skeme. Dhe jo më kot, qeveria bëri një lojë me rritjen e masës e pagës minimale për të rritur, po themi, kontributet në buxhetin e shtetit, për këtë çështje dhe u shit sikur u rrit paga minimale. Ndërkohë që në sektorin privat nuk e ka fare problem që t'ja japi atë pagesë, t'ja marri mbrapsht në një formë tjetër. Rreth 145 milion euro janë shpenzuar nga buxheti i shtetit gjatë vitit të kaluar për të mbuluar deficitin në skemën e pensioneve, për shkak se kontributet e derdhura nga punonjësit nuk kanë mjaftuar për të paguar pensionistët.